Besimtarët muslimanë janë drejtuar sot xhamive për të falur namazin e xhumas, një element ky shumë i veçantë dhe i rëndësishëm i besimit islam. Zoti ka komanduar besimtarët që të falen 5 herë në ditë, gjë të cilën ata mund ta bëjnë fare mirë edhe në kushtet e shtëpisë apo kudo tjetër që ndodhen. Por Zoti ka komanduar gjithashtu që faljen e drekës gjatë ditës së premte besimtarët muslimanë ta kryejnë në grup. Pikërisht për këtë arsye namazi i xhumas falet në xhami, sepse domethënia e kësaj dite ka në thelb bashkimin, sepse pikërisht në një ditë të tillë Zoti bashkoi copëzat e baltës për të krijuar Ademin. Por nuk është vetëm kjo. Bashkimi sjell debat, sjell njohje, sjell bashkëpunim, sjell lutje dhe veprim për të njëjtin qëllim. Në këtë ditë të premte, teksa falin namazin e xhumas, besimtarët muslimanë së bashku i drejtohen Zotit, duke i kërkuar falje atij për mëkatet që kanë bërë, duke i u lutur për më shumë të mira dhe begati. Dita e premte dhe falja e namazit të xhumas forcon ndjenjën e kolektivitetit mes njerëzve, pasi është koha dhe vendi ku ata mund të dëgjojnë këshilla për sfidat e përditshme të jetës. Në këtë ditë, besimtarët u japin dhurata më të varfërve, sepse pikërisht në këtë ditë ato kanë vlerën më të madhe. Vlerat e kësaj dite bëjnë që besimtarët musliman në Durrës, si kudo tjetër, të mlidhen të falen namazin e xhumas në xhami, duke u përpjekur që të jenë sa më afër Zotit.